Janë dy momente. Momenti i parë është ajo që e quajmë ne si mandati dyvjeçar, pra do të thonë çfarë mendojmë ne se do të sjellë Shqipërisë, ose çfarë do të dëshironim që të sjellë Shqipërisë. Unë kam përshtypjen që fillimi ka qenë i mbar dhe performanca e ekipit, roli, vëmendja, politika jashtme shqiptare kanë dalë të lartësuar nga mënyra se si Shqipëria ka ndërvepruar, pra ky ekip dhe natyrisht kolegët në ministri, ministria jashtme, domethënë të gjithë hierarkia e shtetit shqiptar, e cila është e implikuar në forma të ndryshme në aktivitetin tonë në Kombet e Bashkuara në Këshillin e Sigurimit, ka bërë që ne të rrisim autoritetin vendit, politikës sonë të jashtme, të shtojmë shikueshmërinë ndaj vendit dhe në një farmacë domethënë vetë befasojmë që një vend i vogël pa ndonjë eksperiencë s'ka qenë asnjëherë më parë domethënë është në gjendje të ketë një cilësi të tillë që mbase shumë nuk e prisnin. Ne do mendojmë që gjatë këtyre viteve ta mbajmë këtë, ta shtojmë, ta rrisim dhe ta investojmë dhe si kontribut për kredencialet tona evropiane. Vendet e Bashkimit Evropian sot janë në minimumin historik që ka qenë. Janë dy vende. Ka vendu dy vende, Irlanda dhe Franca. E përkohshme dhe Franca. Dhe Franca. Pra, Shqipëria, ka qenë Britania, o Britania nuk është më. Sigurisht. Pavarësisht se politikë jashtme nuk ka shumë ndryshime, por gjithsesi vlerat evropiane që ne i ndajmë, pozicionet evropiane që ne i ndajmë, lëvizimi ynë 100% me pozicionet e Bashkimit Evropian në politikën e jashtme dhe sigurisë. Ndryshime nga disa vende tjera kandidate si Serbia për shembull. Unë po flas për Shqipërinë, sigurisht, domethënë që rekordi i Shqipërisë është absolutisht i padiskutueshëm. Me lejen e politikës jashtme të BE-s. Absolutisht. Pra, domethënë, ne do mundohemi që kjo performancë e Shqipërisë në Këshillin e Sigurimit të jetë një investim i mirë, afatgjat, bindës për kredencialet tona, për aftësinë tonë për të qenë një lojtar i ndershëm dhe për të qenë pjesë e mendimit dhe veprimit evropian edhe përmes Këshillit të Sigurimit. Ne do mundohemi që gjatë këtyre dy viteve imazhi i Shqipërisë në tërësi, serioziteti me të cilin kemi punuar, natyrisht të ndikojë në atë që të duam, të ndihemi mirë, të ndihemi krenar dhe të jetë gjurmëlënës. Ne duam të lëmë gjurmë dhe kemi filluar të lëmë gjurmë. Këtë është shumë e rëndësishme që ne duhet të lëmë një gjurmë në këtë performancë në majën e Himalajës politikës botërore. Është hera e parë në historinë tonë. Nuk e di se kur do të vi hera e dytë, natyrisht që ka gjithmonë një herë të parë, por gjatë sa herë të parë, ne do mundohem të lëmë sa më shumë gjurmë për një veprim të njëmënt, për një veprim të sinqert, për një veprim të një vëndi i cili ka pritur gjatë, por ka fituar maturin, si shpërmëndet ose bëhen, edhe jo ka ardhur pas një kohet e gjatë antarësimin e të organizat, ka fituar maturin, ka aftësin dhe mund të përbalet me tjerët si barabartë. Si Peniksi, apo jo? Si historia Peniksit. A, historia jo në absolutisht që është historia në gjallëje. Një burim diplomatik që s'po e vërmënd, Joni, sa ka vetëm një moment kur ne ndjemi pak në siklet në këshinës, duhet ndjemi pak siklet. Çështën e Kosovës duhet të mbajmë larkë kësaj turese. Ka drejt në këtë konceptim? Unë në nësë ndjemi në siklet, por ka të drejt në formulimin, po unë dhe formulojë e ndryshe, që ne duham sa më pak Kosovë në Këshillin e Sigurimit dhe sa më shumë Kosovë në KB. Sepse Kosova sot nuk është më çështje e paqes dhe sigurisë. Kosova sot nuk është më çështje e kapit... Pra, është çështja kryesore e kësaj tureze. Absolutisht që është arsyeja ekzistencës dhe jetës dhe veprimit kësaj tureze. Kosova nuk është më çështje kapitullit 7 të Kombeve të Bashkuara. Kosova është çështje e shtet ndërtimit demokratik, është çështje e forcimit të kapaciteteve që nuk janë çështje që mund të zgjidhen apo që adresohen nga Këshilli i Sigurimit. Kosova ka nevojë për më shumë PNUD, ka nevojë për më shumë UNICEF, ka nevojë për më shumë agjenci, fonde dhe programe të OKB-s për të ndihmuar vendin, për të ndihmuar autoritetet, për të ndihmuar institucionet, për të ndihmuar shoqërinë. Dhe këtë nuk e bën Këshilli i Sigurimit. Prandaj ne mbrojmë idenë siç e kemi shprehur në takimin e parë të këtij viti që ishte në prill, në presidencën britanike, që ne duam të reduktojmë takimet sepse e quajmë kohë të humbur për të diskutuar për një situatë ku institucionet vendase, ndërveprimi rajonal dhe ndërveprimi apo aksioni i organizatave të tjera përfshirë ose OSBE-s apo dhe i ansamblit të Kombeve të Bashkuara mund të bëjnë më shumë se sa Këshilli i Sigurimit. Ne mendojmë që ajo kohë që harxhohet për Kosovën mund të harxhohet për kriza, vende, situata të tjera. Dhe një pyetje e fundit personale. Ju jeni nga diplomatët më të njohur të karrierës që ne kemi.
dhe natyrisht keni lënë gjurmë në gjurmët tuaja janë çikmë të padukshme deri më sot kanë qenë të padukshme për shkak të natyrës diskrete që ka puna e diplomatit. Ktu ama ndryshon. Ktu je në majët e Everestit, të jo vetëm të pushtetit botëror, po edhe të karrierës së një diplomati. Është si puna një alpinisti që ngjitet në Himalaje dhe pastaj nuk ka majë tjetër për të ngjitur. Çfarë si ndihet për Hoxha në këtë moment? Kush është hapi i tij jashtë? E para pajtojmë totalisht me atë që gjurmët e diplomatëve janë të padukshme. Diplomatët veprojnë më shumë në hije. Deri këtu. Siç është edhe kjo dhomë padritare. Domethënë, perdet e mëdha janë ato që mbulojnë atë që realisht bëhet. Ajo që duket është maja e icebergut, natyrisht që Këshilli i Sigurimit lejon që kjo maja e icebergut të jetë paksa më e madhe, më e dukshme sepse shumica e mbledhjeve të Këshillit janë të hapura. Dhe siç e filluam bisedën me rëndësinë dhe atraktivitetin, tërheqjen, forcën e madhe të rëndësishme që ka Këshilli i Sigurimit, sepse sa herë që mbledhet Këshilli i Sigurimit dhe sikur mos përfundoj në ndonjë gjë, është lajm. Dhe natyrisht që ne jemi të ekspozuar dhe aktualiteti ndoshta na ka ndihmuar për të qenë më të ekspozuar, sepse takimet për Ukrainën kanë qenë të shpeshta, janë rreth 16 takime të Këshillit të Sigurimit në një hapësirë më pak se 3 muaj të organizuara dhe në të gjitha këto takime ne kemi pas një rol të veçantë. Pra domethënë zëri i Shqipërisë sigurisht domethënë që ka qenë në një situatë të gati të pazakontë në kushte normale. Unë thash ndiem aq krenar sa ndoshta nuk e përshkruaj dot me fjalët edhe me mënyrën se si mund të shprehem, sepse është ëndra e çdo diplomati në botë. Është absolutisht ëndra e çdo diplomati në botë, është zeniti i karrierës time dhe kur je në maj duhet vetëm të kesh kujdes për një gjë, mos rrezosh. Siç është besoj edin dhe alpinistët që në mënyrë më madhe fatalitete nuk është kur ngjitim, lajën kur e zbret atë. Po besoj ju keni përvojën e dur në këtë drejtim. Faleminderit për fjalët e mira, unë shpresoj t'i kem, do mundohem t'i kem dhe deri tani ne jo vetëm që nuk jemi rrëzuar, po sasimi lëkundur. Do të them se shumë kënaqësi të bisedojmë. Ishte nder për mua. Faleminderit. Ndërkohë do të vazhdojmë të qëndrojmë